Profesor i ndërum në krejt perëndimin, është ateist, nuk është sikur një tjetër që e njohë gjithashtu prej... Është i denu me vdekje pe islamit, më ranë sy që ke fjallit. Islamit tjetë cilë politik. Ki fjallit i denuar me vdekje pe njerëzve. Pe njerëzve, jo pe islamit. Po dhe, po që është. Po? Edhe a i rrugët, a i rrujt, Gjerman të rrujt 24 ora, është njëri në dërmë më të rrujturit të Gjermanisë. E përshka kërsnime, përshka krejta të një gjithë ka përjetu. A i është veç kritik, ka provu me kritiku islamin në Egjipt, kësa ka qenë profesor. Pse veç islamin bëza falë se që tu do është ta më ndërpër? Pa i një islam o konë, breda ti o konë, dhe më thonë e munu... Pse zakonisht ateistat, kur bon ateist e kanë përqëllën më shumë... Jo, endës ka qenë ateist kër e ka kritiku. Ka desht me... Pse veç islamin, pse ju fe tjera? Po fe tjera në i farmyre janë të hujat për islamin. Edhe ta shaja konë islamist në Egjipt, shka me kritiku krishtinizm që ka... Një kontinent tjetër. Falë që për nërpes për e kom pohë të na, për shambull, kur bon ateista, dhe të rrimesht bon nësë pu. Po, këtu po. Këtu e së një mund të bon vëqë islami. Nështë a i krishtera konaj, për shambull, më ka rastis me pohë një huqë, të jem konë huqën, e? Të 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 nëjë mbohë ateist, unë zbesen qëtu, a të thellë kur kumim me pohë, dhe me thonë a i s'ka qenë musliman, po ka qenë i krishter. Ato si di, unë të ashtojnë manipulime, unë zdi mu morë me këto, unë e përthamë një gjatë tjetër, njerëzit mirën e atë që është e madhe, që o krysorje. Qëtun që tokën tonë, islami është nishë edhe tjerat janë minimale, krejt vogla. Më thonë, edhe me konë super të kësia së në që bojnë. Se lemo që ato kurës të këtë, a këni pa në hersherë për kishës, prej katolikve, prej këtune shëllerve, që ju thojmë na, ato si janë pakica që nuk bojnë damë. Ta vejsh me Hoxhën, deshta, Hoxhë, a më nëshme me mi a dhoni shambull që Zoti ekzistan për shambull? Basë të parë se tha ma herë, tha une... Na me nëzipresi, na ateistat me nëzipresi, me në dhoni farë dëshmije që na me një herë përnojnë dëshmijit. Shambull ka mjaft dhe në sidomos në teologjin islame dhe të krishtere, në këto dy teologji, është e zhvilluar një shkencë që quhet shkenca mbi argumentimin e ekzistimit të Zotit, që merret me gjetjen e formave të përgjithshme, të principeve bazë të cilat flasim mbi ekzistimin e Zotit, dhe si pas kësaj shkence, në islam quhet akaid, shkenca e apologetikës me gjuhë latine, argumentet mbi ekzistimin e Zotit ndahen në 5 kategori. Është argumenti ontologjik, argumenti kozmologjik, argumenti moral, të cilën e përdor Kanti dhe e trajton mënyrën më të mirë për gjithë filozofëve gjatë gjithë historisë, është argumenti i providencës dhe një argument tjetër që quhet teleologjik. Brenda këtyre 5 argumenteve janë edhe tipare të ndryshme të numërta të nën argumenteve që flasim mbi ate që mbi ate se si të argumentohet ekzistimi i Zotit. Jo për besimtarin, por në dialogje dhe në trajtesa të ndryshme shkencore midis ateistëve dhe besimtarve. Por, para se ta përmenin do një argument mbi ekzistimin e Zotit, mua nëse me lejon miku jem Pali, edhe ju, naturisht, kisha pas qef me i thanë një 2-3 fjallë për ateizmin. Qka është ateizmi? Përse, ju vetëm për të shfrizuar këtë ambient këtu, por para do ditesh unë në murin tim në Facebook e kam shtru një pyetje nga cmuse në kuptim pozitiv për të nxitur një debat midis besimtarve të gjitha feve, të katolike, ortodokse, muslimane sen dhe ateistve. Dhe kam pyetur, ju ateist të këti vendi, që krenoheni me të qenurit